Mirë, përshëndetje miqë të Top News, do të jemi bashkë edhe për 3 orë në vijim për sajt akon zhvillimet më kryesore në vend. Programi do të nisë sot me një lajm të trisht, sajt akon ndarjes nga jeta të aktorit të njohur Zef Deda. Do të përpiqemi të hedhim një kujtim sajt akon jetës dhe veprës tij. Do të diskutojmë fillimisht me kolegë, bashkëpunëtor, njerëz të afërt. Dhe do fillojmë bisedën me Besnik Çinari, që është aktor, mjeshtër i madh. Zoti Çinari, shumë faleminderit që jeni me ne. Faleminderit për ju. Si e pritet lajmin e hidhur, zoti Çinari? Ka qenë një bashkëpunëtor kohë gjatë për ju, Zef Deda, për ka qenë një aktor i madh për gjithë shqiptarët, një kujtim i bukur, një motiv për të buzëqeshur apo jo? Një ndër lajmet më të trishta që kam marru një jetën teme. Është ndore jeta e miku të shoku të vllajtën Zef Deda, për cilin kam punu rrëth gati 50 vite. Është një fjallë gojët, me thamë 50 vjetë, por Zef i ka ka një rrallë parë, më dhe ka ka një aktor i malë, ka ka një gjithë thanëshëm, ka ka një muzikant, ka pas bashkëm prejtë, ka ka një skenograf, ka ka një klonë, ka ka një imitator i famëshëm. Si ka imitu Zef Deda, s'ka imitu kërkush. Në gjithë shokë dhe vetë, këngëtor, politikan, e shumë tjerë. Zef i ka kënë një gjithonë shumë, ka kënë shumë i mirë. Ndarja nga jetë ati në mosh të mungshme me jetu dhe disa vite, është e trishtë. Dërko, i ngjitur në skenë në fëmijëri, apo jo, dhe i vlerësuar për plastikën e fytyrës, ky element që vlerësohet nga regjizorët dhe nga artdashësit, nga ndjekësit e teatrit, si do ta përshkruani në aspektin profesional, çfarë solli ai në skenën shqiptare? Ai ka sjellë, si më mërmend një pak kush, ndonë për Çaplinin. Çaplinin se ka lytë kërkush, vetëm Çaplini e ka lytë Çaplini si Zef Deda. Është i famshëm edhe në komedit, që shmi ka marrë pjesë në teatrë, ka pas dhe djalin diktor, është ka edhe djalin humorist, edhe djalin tjetër muzikant shumë të mirë. Familje artistër, ku pa dyshim mreti kësaj familje, është Zefi. Zefi dhe ti mungoj në skenës, dhe ta mungoj në radhë parë familjes, pa dhe në si shokë, që këna jetu një jetë tanë, në ma shumë këna nëjë me një jetërën, se me familje tonë. Si e mbani mend kujtimin e parë me të, thatë që keni gjysmë më shekulli, që keni bashkëpunuar, qëfar ju bëri për shtypje nga Zefi si njeri në radhë parë? Nëse mund të këthej kujtimin të uaj. Unë e kam gjithë të atër Zefin, kur kam të një vetë, e kam hinë që shmim, kam të një, jo për të i vjetër, për për i rizët e të bjeshkëm. Dhe më ka afru, se gjdo artist, gjdo këntar, gjdo instrumentist ka nevojë për nëllime në kolegve, për të pritër mirë koleg, mund është me jetës, po nuk deshtër në rrallë parë koleg, në rrallë parë du të bedosht koleg, ma me i popullë. Po së deshtë në koleg, popullë i s'ka që bedosht. Në si zetën e kam pasë gjithë morë këra, jena shqiu për batutat e njëri tjetët, me avon njëri tjetët. I ka meritu Zefi që i kam varon, edhe nuk i është dhejnë, asë zja me ma varon mu. Në këna përnu një jetë, kam këna fjetë bëshë. Këna fjetë njëni, ka kam tjetë, i ka kryt me pështu të dhe dhe këtën, në kohën e vërhorsë, në kohën e fukëra dhekut. Edhe me te, këna da një gurabi për gjithë bëshë. Dërko, nga kujtimet, qëfar ndani, qëfar mund të ndani me nostalgji me ne, për pos skenës, ju thatë që kemi ndarë dhe një gurabije qoftë së bashku. Unë me aqë pak sa më kanë rënë rasti të jemë prantinë, 2-3 momente, a i është një njeri gazmor edhe për te i skenës, apo jo? Po, ka ka një pëmë shumë davolinë, davolinë s'ka nënë këmë në kullë. Unë një të në përhafa, unë një të në përpëgjere, a kënë shumë i shka, akrobat, i limën, njëri shumë i gjallë. Mu habit për jetës, po pytë nga, së mundi nuk pysin, që a i kam thonë që 95 vjeç bënë e tjerë, për që pra, 73 nuk është në i mosh me vdekë, në thonë dretën, sot,
dikur a kanë bëllë, për sot nuk ashtë. Por, kjo është jeta, dhe të kujtojmë gjithmonë si njeri të rollë, si njeri të tinë. Unë edhe kam su për i di, se ka kënja 5 vjetë me emocion, edhe kam su për i di, që me thonë, për Zevin mund është me folë ditë natë dhe nuk del koha. Ndërkohë, takimi fundit me të, si ka qënë? Ka qënë periodën e fundit? Takimi fundit ka qënë për një vëtë dishë, kena shku e kena po, jena këdhash si me thonë po, si mund këdhash shme njëri që jetu a pasë dhe të desin, edhe nuk kam mojtë me shku se për të vetë një rasë në familje të është, mas 5 ditë që kam shku e kam po, morin telefon me ziflitë të mu shku, se i ka hangër bukë shpiteme, mu kam hangër bukë shpiti që me thonë, në këna kënë si vlasën. A i lëtë trashgimi dhe në skenë, djalin e ti ju e përmëndët si familje artistës dhe babajin të ndjerit Zef Deda, është një kontributi vyër për shoqërinë në vazhdimësi, dhe qëra shihni tek Juli në krasim me Zefin, qëra ka trashguar artistikisht? Juli ka karakter tjetër, Zefi ka kënë tjetër. Juli është shumë mirë, është ka kënë me portokallin, tërsi ka kalu me të një përnin. Shumë mirë është. Po, sëtë ka humorisa shumë, sëtë është të fështirë. Dikur këna kënë në 77, në Shqipinci, këna Shkërgjy, këna kënë na, Tirana, Durësi, Vlona, Thiri, ka kënë shumë mirë. Po, dhe Korqa, Elbasani, Peshkopia, kanë kanë pak e sërëndër, ka pas pak humor atërë. Kurse sot janë bo Portugalia, Kalifornia, janë bo shumë. Për 20 ka vetëm Portugalia. Nërko, zëtë qinari... Atërë ka kanë pak ma fështi se këna pas censur të jashtë zakonshme në. Mirë po, se ju jeni vetë artistë atë, nuk është vetëm censura, po është edhe autocensura si më dhe në. Këj aktori cili jam suve 30 vjetë censur, i është e fështirë me e heke dhe autocensurë. Po na prapë këna mjetu me njëri tjetërin, këna dhe në shfaqin të në Shqipëmin, asë ka kënë mundësia atëherë, tërënë në këna pasë gazëp nërkesë, që për të gazëshu i gjanë që në shodës të interesanë, në këna pasë 100 shfaqin në vitë në salonin në tatit mizini, 60 shfaqin vitë në fshatë. 30 qëfasin vit në qitetet e Shqipnisë. Tanë materialet, me mikrofonës e me arga, tanë i ka bajtë zërdeta. Pa kanë i jërë së këndë i shkatë, dhe nuk i ka qëjtë, betë që në marktore i mëve, mas me bajtë, a i ka bajtë. A i ka bajtë, me shku në përkatunë, për shatërë, gjithë honë. Ndërko, përfajson, Zefi një pjesë të humorit shkodrës që mbetet karakteristik edhe për qytetarët e thjesht, pra ironia shkodrane ka nam në gjithë Shqiprin, e ka përqafuar më smiri edhe në sken, po themi ironin e holë shkodrane? Shumë. Nër protagonistet kërësorë, nuk është aga Zefi, aga përqafuar, se ka përqafuar, përmesu. E është në eksponent kërësorë të kësaj që thoni ju. Oke, mirë, shumë falemderit, Zotë Qinari, falemderit shumë gjithë që me ndetë thore dy fjallë. Bani këtë emision për shokën tërë në ushë zërdeta, falemderit shumë për jush. Me shumë kënajsi edhe për ne.